Mirë, shkëndalim i tani në të tjera zhvillime, dhe të shkojmë në qarkun e Korçës, nga Pogradeci në i lidhje të drejt për drejt me kolegun ton Armand Braho. Në fakt, fshatrat turistik të Korçës në verë kanë një bum të numrit të lartë të turistve, jo vetëm Darda, e cila sigurisht frekuentohet sidomos edhe ndimër për shkak të dëborës, Voskopoja gjithashtu edhe ndimër po edhe në verë, kemi Boboshticën, kemi fshatrat të tjerë në Kolonj apo edhe në Leskovik, ndërsa një ndër fshatrat, tashmë që është pjesë edhe guidave turistike Rehova, në dimër është pothuajse e izoluar, ndërsa në verë ka një numër mjaft të lartë të turistëve. Por për të marrë më shumë detaje kemi kolegun ton Armand Braho. Përshëndetje Mandi, sa ka qenë parafërsisht numri i vizitorëve gjatë muajve të verës në fshatin Rehov dhe pse kjo disbalancë menjëherë në dimër pothuajse gjithçka e boshatisur po ta krahasojmë me Dardhën apo Voskopojën? Përshëndetje Mirti, në fakt është e vërtet, të paktën flasim për një fshat që njihet si fshati i gurt në rrethin e Korçës, më falni, në qarkun e Korçës në rrethin e Kolonjës. Bëhet fjalë për Rehovën, Rehova e cila njihet për traditën, Rehova e cila njihet për arkitekturën e veçantë, portat e gurta, traditën e gatimit tepër interesante. Por duhet të specifikoj që gjatë periudhës së dimrit ky fshat është i disfavorizuar për sa i përket turizmit, për shkak edhe të kapaciteteve turistike që kemi të bëjmë. Nëse në verë nuk është e nevojshme që të kemi kushte komode për freskim apo për gjërat e tjera të cilat krijojnë një ambient të mirë të brendshëm tek shtëpitë pritëse, në dimër është e nevojshme që të ketë ngrohje. Por të paktën edhe nga kapacitetet që ka ky fshat, ka vetëm 10 shtëpi pritëse, prej të cilave dy kanë kushtet të përballojnë edhe pritjen e turistëve dhe gjatë periudhës së dimrit. Nuk kemi të bëjmë me rasti si në rastin e Voskopojës, si në rastin e Dardhës, Vithkuqit apo dhe Boboshticës që ju përmendët, sepse këto fshatra kanë ambiente akomoduese dhe një zhvillim më të madh të turizmit, por në qoftë se flasim për Rehovën, pjesa më e madhe janë moshat e mesme dhe moshat e treta, të cilat banojnë dhe nuk kanë mundësi për të menaxhuar të paktën shtëpitë pritëse. Shtëpitë pritëse do të nuk kuptojmë ato shtëpi ku vetë banojnë qytetarët, pra banorët e shtëpisë me turistët të cilët vijnë nga vende të ndryshme, kryesisht nga Franca, Gjermania, që janë më të shumë, por nuk mbeten pas edhe turistët nga Tirana dhe Lezhë. Rreth 4500 deri në 5000 turist ka pritur Rehova gjatë këtij viti, por në periudhën e fundit numri i tyre ulet. E qartë. Mirë, ndjekim edhe një sinkron që ju keni marrë mandi dhe rikthehemi sërish. Kërkesat e turistëve për këtë vit kanë qenë shumë të mëdha, ka pasur shumë turistë dhe fshati ynë deri më tani ka mirëpritur të gjithë turistët që kanë qenë këtu bujtës. Kryesisht, gjatë stinës së dimrit. Gjatësinë së dimrit është pak e vështirë dhe kjo si rezultati kushteve, sepse nuk mund të sigurohen kushte për në të gjitha dhomat, sepse shpit këtu janë shpi që ngrohen me zjarë dhe zjarë është vetëm në një dhomë dhe kjo është arsyeja që janë më të pakta turistët në këtë stinë. Ka disa shtëpi që i presin edhe në dimër, sepse kanë krijuar kushtet e favorshme për këtë. Po, sa subjekt, do më thonë, sa shpi pritse ka në Rehovë? Shpi pritse këtu janë 10, rreth 10 shtëpi, dy prej tyre janë të licensuara dhe janë shpi që i kanë të gjitha kushtet e përshtatshme. Më shumë janë të huajt. Dhe të huajt, sidomos gjatë stinës së verës, duke filluar që nga prilli dhe deri në fund të tetorit, janë turistë polak, çek, shumica më e madhe janë francez, gjerman, anglez, kanë ardhur italian, kanë ardhur edhe shqiptar. Po për çfarë mund të vizitohet Rehova? Rehova ka shumë atraksione. Atraksioni i parë është një fshat i gurt dhe si rezultat i një fshati që nga çatit që janë me rasa gurje, që nga portat e nga rrugicat e të gjitha këto i bëjnë më tërheqëse turistët për të ardhur këtu. Detyrimisht gjëja më madhështore është ky mali që ne kemi përballë, që është një ndër malet më të bukur nga ata që e kanë bërë hiking malin e Gramozit dhe thonë që është shumë i bukur për ta shtitur në çdo stin malin e Gramozit.
Gjergjit. Më pas mund të them që Mali Gramozit është një ndërmale që ka shumë bim medicinale. Dhe kjo është arsyeja që dhe gjysma e qytetit Ersekës sot ron me ato bimët medicinale që ka Mali Gramozit. Vetëm të pyes tani, Dubora ju ndihmon për të pasur një turizëm të katërt, turizmin e dimrit? Pa dyshim, është gjëja më e bukur sepse shoh që shumë prej turistëve kërkojnë që të bjerë borë për të vajtur në mal për të vizituar dhe njëkohësisht kanë gjetur vende për të krijuar vende për ski. Dhe mendojmë që në një të afërme, në bashkëpunim me shumë instancat e larta e operatorët e tjerë turistik privatët, mendoj se së shpejti do të krijohet një pistë skish në malin e Gramozit. Çfarë duhet për turizmin e Rehovës? Një mbështetje më e madhe për Rehovën. Një mbështetje më e madhe sepse duke ditur që mosha e njerëzve këtu është mosha e tretë, duhet një mbështetje e para njëherë për t'i ndihmuar ata, sepse shumica e shtëpive tashmë janë shumë të vjetra. Dhe do duhet e para njëherë të ruhen porta tradicionale, porta që kanë mbi 100 vjet. Të ruhen çatit me drasa, të mos bëhen me llamarin, por kjo nga vetë fshatarët nuk mund të bëhet kjo. Dhe nëse do të ketë një ndihmës, shpresojmë dhe është dhënë një këndij për këtë gjë, shpresojmë që Rehova do të realizohet ajo që duam ne. Unë faktikisht vetë, si person, mendoj që në Rehovë mund të kenë hyrë rreth 500 turistë vjetarë. 500, po. 500, me bindje e them këtë, që i kanë hyrë Rehovës. 500, ditor, se zakonisht janë ditor turistët që vinë. Shumë pak janë me 2-3 ditë, ose një javë, shumë pak. Pra Mandi, duket se Rehova do të bëhet fshati dytë turistik në qarkun e Korçës pas Dardhës që mund të ketë edhe një pistë të skive, për shkak edhe të afërsisë me Malin e Gramozit. Të paktën këto janë iniciativat e fundit të cilat po gjenden edhe mundësit në përmjet sektorit privat për rritjen e turizmit, kryesisht turizmit të dimrit, për shkak edhe të kushteve që e favorizojnë këtë zonë edhe për ski. Në fakt, Dardha është i vetmi vënd ku ka një pistë skish në qarkun e Korçës, por synohet që së shpeti të ngrihet edhe një pistë skish në pjesën e Rehovës, pra në pjesën e Ersekës, duke parë që kemi edhe një trend të rritës të turizmit në këtë zonë, por kryesisht në stinën e verës. Për të kthyer këtë turizëm katërsinor, të paktën duhet investuar edhe në dimër kryesisht, në ambientet akomoduese të cilat janë ende të pafavorizuara dhe nga ana tjetër edhe në vetë zhvillimin e infrastrukturës për sportet dimërore në zonën e Ersekës. Në zonën e Ersekës, të paktën sipas të dhënave, deri në këto momente, deri të muajit fundit, bëhet fjalë për rreth 25.000 turistë vjetorë të cilët e kanë vizituar këtë qytet dhe duhet thënë që tendencat në krahasim me vitet e para janë më të larta, por përsëri, siç unë po e përmend disa herë, bëhet fjalë për ambientet akomoduese të cilat duhet të ofrojnë shërbime më të mira kryesisht në katër rastinat. Faleminderit Armand Brau, do të jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtë për drejta nga qarku i Korçës.